Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut janë këthyër sërish duar bosh nga Bruxelli, pas i bashkimi e Europian nuk i qeli zyrtarish negociatat për antarësi mas këtë herë. Muri vetos Bulgare i laja është ryezës parë në Shkupin dhe Tiranën, nërsa pas samitit, Rama, Kovacevski dhe Vucic shprejnë shgënjimin për këtë proces. Nga Bruxelli, Kryeministri e Tirama sulmoj bashkimin e Europian të cili nuk nguroj të akrasonte me Rusin Vladimir Putin. Më lini të shpreke qardhjen e thellë për bashkimin e Europian. Më vjen keqë për ta dhe e shpresoj që mund t'i ndimoj. Ata nuk e mbajtë në fjallën. Qfar të bëjmë? Arsyja nuk është vetë në Bulgaria, por është fryma e deformuar e zjerimit. është shumë turp. Një vend i Natos që merë peng dy vendet të tjera të Natos dhe 26 të vendet të tjera që janë të pafuqishme për të bërdi shka. Thonë që Vladimir Putin është sëmur, por edhe këj vend këtu nuk duket shumë i shëndetëshëm. Konferenca e tre liderve e këthe u samitin e Bruxellit në një samit të Balkani të hapur, Krye Ministri Rama shpre u vendosëmërin e ti për vijimin e këti projekti. Ne nuk do të presim godon, ne kemi lëvizur dhe do të vazhdojmë të lëvizim për të vazhdoa për të njallur këtë frym të Europës në pjesën ton që është procesi Berlinit, edhe për të njallur këtë frym është nisma e Balkani të hapur, që kemi marë për të abërë konkret këtë projekt. Kemi kërkuar më për Balkani në hapur, edhe për këtë janë të ndarë, nuk do të heqim dorë dhe do të vazhdojmë dhe një dit do të bëhem edhe një antar të mirë të bashkimit e Europian. Presidenti Aleksandr Vuqi u përposhtë të mbjus të zëra që e cirsoj njësme në Balkani të hapur si ide të Rusis. Balkani hapur nuk ishte ide e ndonjë tjetri, por ide e jona. Aso ku e ishte Zoran Zajev, por në të treja rritëm në këtë ide, donim të kujdeseshim për ajonin ton, për fëqind, dhe dëgjuam dikë që thoshte ishte ide e Orbanit, pasaj di kushta që ishte ide e Putin. Unë s'kam folur kur me Putin për këtë, ne bëm vetë tre vente balkanike që gjetën zgjidhje për disa problemet të tyre. A është të ndaluar kjo? Edhe Kryeministri Macedonisë të Veriu, Dimitar Kovacevski, pas pasamitit të Bruxellit u shprej fokusuar të bashkëpunimi në kuadrë të Open Balkan. Êshtë një goditje serioze besu e bashkimit e Europian, rajoni nuk mund tjeti ngecu në këtë situatë sepse një vendi vetëm vendos veton. Balkani hapur është konteksti që na duhet për të vazhduar dhe për të përshpejtuar rrugën e integrimit e Europian. Duke folur për bashkëpunimin rajonal, presidenti Vuqi që krasoj takimin e ti të parë me Edi Ramën, me takimin Hoxha Tito të vitit 1926. Ka dhe njërës këtu nga përëndimi, pas takimi të dujt lidereve të Shqipëris dhe Jugoslavis në vitin 1926, na u deshen 70 vjetë para se u dhejësit e Shqipëris dhe Serbis të takoheshin sërish. Para se ne të takoheshim ka patur fjalë, zën ka tërkohën, por si që mund të ashini, ne mund të diskutojmë për gjithë shka, mund të bashkëpunojmë në mënyrën e durë, Kjo nuk është një gjë e mirë për ne të dy, por për popujt tan. Nuk mund të thoni që ai më rekrutoi dhe prandaj po punojmë kaq mirë sepse un jam aset serb, si të gjithë e dinë, të gjithë në territoret shqiptare. Dalja e presidentit Vučić në një konferencë të përbashkët me kryeministrat të Shqipërisë dhe Maqedonisë, ndërkohë që Serbia i ka hapur me kohë negociatat e antarësimit, nuk mbeti pa u komentuar nga gazetarët. Për kreun e shtetit serb, kjo është një gjë natyrshme. Jo, ne jemi së bashku doja që të dëshmoj angazhimin për Shqiprin dhe Macedonin e Veriut, donin të ndanin të njëjtin qëndrim me mua. Nuk është detyrim formal për të qenë bështetës për Shqiprin dhe Macedonin e Veriut, është bërë naturale, ndodhë regullisht dhe jemi krenar. Që në nisje të samitit dhe gjithë gjithë punimeve të ti për mes reagimeve në Twitter, Kryeministri e Diramas ulmu i vazhdimisht Bulgarin dhe Bashkimin Europian, duke cilësuar si shfashet të tur shmatës që ndodhi në Bruxelles, ta një që do të kthejt për të disajtën her në Tiran, pa një datë për hapjen e negociatave të Shqipëris me Bashkimin Europian.